Ndryshe nga paraditja, duket se mbrëmja ka rikthyer vëmendjen e kryeqytetasve tek Pallati i Kulturës, i cili është kthyer në një ekspozitë me foto të Shqipërisë në 70 vite. I pajisur me drita, tashmë fotot gjigande të cilat kujtojnë luftën heroike të shqiptarëve ka bërë që shumë qytetarë të ndalojnë dhe të fotografojnë fotot për 70 vjetorin e çlirimit. Ekspozita për 70 vjetorin e çlirimit të vendit, e cila do të qëndrojë e hapur deri më datë 29 nëntor, ka bërë që qytetarët të ndalen për një moment dhe të diskutojnë midis tyre për të bërë një koment rreth fotove të ekspozuara. Një ekspozitë për t'i treguar brezit të ri se shqiptarët janë populli i cili realisht ka dhënë gjithçka për lirinë e tij.